Ama që kjo është dere se vapeve. Andaj Muhammedi sallallahu alaihi wasallam për të motivuar muslimanët me dhënë borxh njëri tjetrit, ka thonë kush jep borxh një herë i llogaritë gjysmën sadaka. Për shembull, i ke dhënë dikujt borxh 1000 euro, llogaritë sikur se më pas dhënë sadaka 500 euro. Nëse jep borxh dy herë, llogaritë sikur se më pas dhënë këtë shumën sadaka atij. Edhe kjo është derë e madhe se vapeve. Edhe jo rastësisht do më letuë njëri që është ngushtë, është pi se vapeve që të shpëtojnë ditën kur dalë para Allahut. Si që ndodhë me atë pasanikin, e cilu ka dhonë borsh njerëzve. Edhe këtë të rëmë për nga meri, së Allah, adhjusë. Edhe ka qua ta njerëz të vetë me mbledh borshin. Ka shku, i ka mbledh me rëndë borshin. Ka shku të filoni, ka dhonë, vëllaj, s'kam. E ky, pasaniku i ka thonë, ku të shkëni të ajë që s'ka, faljani. Edhe këtë, jo si kurse sot për shembull mbledhën reketarëve me dhunë shkojnë vanë nxjerrin parë të njerëzve. Po flas për ata që s'kan, jo për ata që bëjnë hile. Ka shku, ku ka shku këta njerëz te këti pasanik i tij që s'ka, kanë thonë, edhe kanë vërtetuar se s'ka, ja kanë falë. Sa që shpika, i ka urdhënuar domethënë pronari i tyre. Atëherë kur vjen për Allahu dhul xhelal, i thotë çfarë punë të mira ke boti? S'kam. S'kam punë të mira. Mirë po, një punë të mirë e kanë. Kur i kumë dhënë njerëzve borç, edhe ka ardhë koha mi këthy, ata që s'kam pas, va kanë falë. E thëtë Allahu, falë të koftë edhe ty, ashtë si va ki falë aty. Është punë e madhe. Është motivim për besimtarët me e rujtë solidarizimin me zveti. Për ndryshe, njeri vetë, së mundët me jetu. Jeton me rreth. Po, dikush thot, po edhe për këtë vësë një jep. Edhe ajo është e vërtet, këtë vësë një jep. Ama, ma shumë jep se mos jep. Kështu neve, në bënë të rëbije për nga meri sallallahu aleyhi wasallam, edhe këtë e kam bua dhe sahabet, vazhdimisht,